Me rastin e ditës ndërkombëtare të shërbimit zjarfikës, u organizua një ceremoni në sheshin Nën Tereza në kryeqytet. Ministri i Brendshëm Tavlan Balla në fjalën e tij gjatë kësaj ceremonie, tha se shërbimi zjarfikës do të arrijë në standardet më të larta në funksion të shërbimit ndaj qytetarëve. Ministri vlerësoi kontributin e tyre dhe tha se ndihej krenar për nivelin e përgatitjes, pasi kishte ndjekur nga afër verën e kaluar 10 raste ndërhyrjesh për shuarjen e zjarreve. Por pranoj se në vite nuk është bërë sa duhet për këtë shërbim, por trajtimin dinjitos. Ndoshta, në këto vite, nuk kemi arritur ende të bëjmë sa duhet, sa i përket trajtimit dinjitos të punojësve të shërbimit zjarfikës. Por, mendoj që kemi filluar tashmë të çelim një etapë të re, në mënyrën se si duhet trajtuar ky shërbim, i cili ka hyrë në një fazë tjetër transformimi. Në prag të sezonit turistik, sezonit të zgjarreve gjithashtu, që vijnë prej temperaturave të larta në verë, ministri tha se angazhimi është i plot, e bashkë të edhe eksperienca. Lidha juaj ndërkombëtare lidhet pikërisht me fillimin e sezonit të ri turistik, por edhe me sezonin e ri të zjarreve, të cilat për shkak të temperaturave të larta bëhen gjithmonë një rrezik, qoftë për pyjet në mënyrë të veçantë, por në të gjitha format. Vitin e kaluar, shërbimi zjarfikës ka aktualisht 1300 forca në 61 bashkitë në vend. Ministri përsëriti mesazhin se në këtë shërbim duhen njerëz të përgatitur e nuk ka më vend për shoka.